Albin Kurti dhe Aleksandër Vučić i dhanë Bruxellit dakordsin për planin evropian për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, por ky angazhim nuk u përkthye edhe në një marrëveshje të firmosur. Por edhe pse Kurti e Vučić nuk kanë firmosur, negociatori Josep Borrell tha se dy liderët kanë shprehur gatishmëri për të nisur me zbatimin e kësaj marrëveshje. Jam i lumtur të njoftoj se presidenti Vučić dhe kryeministri Kurti kanë rënë dakord se nuk nevojiten diskutime të mëtejshme për propozimin e Bashkimit Evropian, një propozim që ka titullin Marrëveshja për rrugën drejt normalizimit midis Kosovës dhe Serbisë. Palët kanë shprehur gatishmërinë e tyre për të vazhduar me zbatimin e marrëveshjes. Ne kemi një histori mjaft të gjatë të marrëveshjeve që nuk janë zbatuar ende. Palët kanë shprehur gatishmërinë e tyre që me këtë marrëveshje të vazhdojnë me shpejtësi me zbatimin e saj. Pas takimit, Kurti tha se pala serbe pranoi planin europian, por refuzoi ta nënshkruante atë si marrëveshje. Unë nuk e kam nënshkruar, sepse pala tjetër nuk ishte e gatshme për ta nënshkruar. Unë kam shprehur gatishmërinë dhe interesimin tim që ta nënshkruaj këtë tekst. Konfirmimi i pranimit të këtij teksti të propozuar natyrisht do duhej të rezultonte me nënshkrim, mirëpo ishte pala serbe ajo e cila nuk e bëri këtë, ndonë se u pajtua. Ndërsa Vučić tha se kishte këmbgulur në takim për krijimin e bashkësisë së komunave me shumicë serbe. Unë pres të shoh planin e zbatimit, fillimisht planin e zbatimit të detyrimeve të mëparshme. Unë natyrisht këmbgula për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Mendoj se Zoti Kurti nuk ka qenë i gatshëm ta pranoj tani. Do të shohim nëse do ta pranojnë në të ardhmen. Takimi radhës mes palve do të zhvillohet më 18 mars në Maqedoninë e Veriut, gjatë kohës që Josep Borrell do të zhvillojë një vizitë zyrtare në rajon.